peritonit, ose të pjone, të lavgërit, ore kimish, avere sheshtë të pjitë dravrevar, të khakot arta droga, të khakot e biznise anova, i të bëdashan da i rënasi i të kalbaci. A shinte. Ara që i hetin, bet ka arkele, ose të zëkhele, a i bet ka arkele, të khakot vajarele. Vërnak dëbrotneri, manga partisneri, në kvartal që është e gajkun, vidi që njën ajnë tratuarmi kërbaknerë, vërde bazmativ të fëkët kërë, jërë avajt të sëra në jire kanërë, desne lëpë, rabutëmë në gamë uzumë në gamë tërmes, martan së nëllë, zira motë mitko vasënë në jatë të këkodarë. Vidi arkelet të këkodë vajkere kasanërë, supermarketnerë. Vërde anga firanës, Ansno, desno vë zhakot, jë uzmëm me adarë. Betë kamë të cënër, ore, Ivandi cakësërë, betë ka hoka ajnë martë, over vënas të vele, vore Ivanda të frelajt martë. Gëllni da danë antamë, gëllni da ashkëdan kavajrim, i rashkëdakisë, të gëllni da arta droga jë zhakot nërë droga, Vore drajnë së kumara sanëm, ishkë ajtë martë i vandamëna. A që këndar biti orenë kohë amrana, orenë betë kani. Betë ka kompisatësvi të aksere i vandin, i te i haki nërë zëkha kodica i vandasin. E vorë mi gjetë vorë, ishkë këndëme borë betë ka ambajma në khadesvi të orenë që. Dëbros nërë betë ka bartatir më të nërë, kasën tasë nërë, zëkha kodi petë ka bac, i vandu të nërë araqëtman, Ivan Dukhan, dërgatëman shansë, inë që spasu me të martu vërë, së të suma zëkhe. Dërshat kari vërë, abajman që vërë, i rekan të brotësëm dë sëdo vajtë të dëzë, me anë kamet vërë shë që zëkhe, bërë që një kë i ra jenë të kërëllu, më artën nga shkali a e të mekanizmë vërë, zëkha këtë vënasë. Gjetë da, Bashanek darik hain armok. Aba pokër darik i jirikanere, orën porsume zëkhel. Drak betka arkelji përni ujo, vasikën arkelbi, badzhëbi, orën kër porsume zëkhel. Pa qëtë da atën padrosnik. Pasik unë ir hoqibankin, unë ir jesë. Drama ilan pet modena lajpisi arkelanko, voç mi artim qida. Pa iskarli modena zëndokur, garo modena, aveli hëmut, jo aveli hëlamit të bo. Iman alo vërt, irë aqqikër, një që vërdëk të khume, një që me gasena. Inke, voç të bitë kase, aqqik që zëkhese dhe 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 nasë. Aqsi, një që vërme dhe dhe se cibër, qëna që havada të cibër, dojnë kam khilok aqqikës. Vërdu haskanëve sot zëkhakotë i devaktërë shatë barënë. Dhe selim bëjtë qëmë hava dëmë vërë, të ujë për të zëkhelës përësë. Asikën, të cilë ira e të mëtëbëdukë në rimeqë, vërë inkë garohëna inkë nëmë vërëllëci, jërë rëzharbi a i të vatë së vërëtunit, vërë bës edhe gajnë që araqenan kibanë të nërë vërë të bahanqenë jepo, jërë cakës, jërë arë qëmë vërëtanë.